programe të ndryshme televizive, ku një nga më të tmerrshmet është ajo që ka filluar ditëve të fundit, ku një grup njerëz mbledhen në një shtëpi dhe në paturpsi të skajshme, domethënë përhapin krejt ato çka nuk i duhet shoqërisë, krejt ato që e rënon shoqërinë. Shikimi i pamjeve të tilla, me kënaqësi, me disponim, qefi që ja ka nisë kjo seri, kënaqësia që e preton në transmetim, të bën pjesëmarrës në këtë jetë, se ti don më prapë keqja në shoqëni. Ani kujdes, nga se edhe pjesëmarrja pasive, me disponim të brendshëm, të bën pjesëmarrës aktiv në punë të këqija. Kjo është shumë rrezikshme. Kjo shumë është e keqe. Nga se programet e tilla realisht synojnë rënimin e familjes, synojnë rënimin e turpit, thyrjen e kufive të normales, të natyrshmës. Çdo kontribut, madje edhe me shikim, të bën pjesëmarrës në mëkat. Jo vetëm mëkati i shikimit, po edhe rritja e shikueshmërisë së tyre të bën pjesë të mëkatit. Nga se Allahu xhallahu tha, ata që dojnë më u përhap, kur kush me zot nuk si me këshyr atje, me qafë e këshyr, me dëshirë komentan, me kënaqësi të transmeton. Prandaj është e turpshme që të jemi pjesë qoftë pasive dhe periferike e fushatëve destruktive për rënimin e familjes dhe shoqërisë në përgjithësi. Duhet bojkotuar fushatat e tilla në çdo formë. Duhet injoruar. Madje duhet të pas qasje aktive dhe praktike të organizuar për të parandaluar tendencat e tilla për të përhap e keqja, e pamoralshmja në mes të njerëzve.